A mere shoku jem re vllaznit e mi qyre lagna qysh po bon qyre. A në 7 ora janë gati. Prej 7 kur doni mundi me ardhë mirë se vini. Ju pres me zemër. Dhe. Po respekt kum nejt për juve në kom. Në kom kum nejt. A di qa? S'di a shkon jogurt, në jogurt, që ku ti blish bukën, blej një jogurt që munësh. Edhe Fadil, posh mue ka një baklov, te Turku ka një baklov të vogël tuj, ose Petrit ose Bajramit ka, merri ka pak baklova, mas buke, ka një baklov, çajin për javë, qesë edhe çajin, edhe kena me pi çaj, edhe mo knaq me emër të Allahit. Keni me mojtë menë që të në, që të gjykujmë atë kom, do të qesim çajin, edhe do të bojna më knaq me emër të Allahit. Edhe mirë se veni. Kjo është e vërteta, çajin për javë bëj gati, qyre. A, Bajrami ka qef çaj, Bajrami. Bajrami ka Veç, këre, në fund, kur të hona buke kejt, endë kena mi lo bashkë, shporeti kena mi fshi bashkë edhe kejt bashkë.